Në Durres ka startuar kampionati I futbollit për femrat U-15, I cili zhvillohet për herë të parë në vendin tonë. Presidenti I Federatës Shqiptare të Futbollit, Armand Duka, e cilësoi këtë aktivitet fryti një punë disa vjeçare që kanë në qendër vajzat, të cilat janë një ndër prioritetet e Federatës së Futbollit. Është një datë historike që ne e zhvillojmë këtë aktivitet. Është fryti një punë disa vjeçare të gjithë komunitetit të futbollit shqiptar. Duke ndjekë prioritetin, politikën dhe strategjinë e afrimit sa më shumë gocave dhe pranë futbolit. Futbolin Shqipëri vërtet ka filluar vonë krahasimisht me shumë vende tjera të Evropës, por në këtë 10 vjeçar ka njohur zhvillime të rëndësishme, jo vetëm në masivizimin e tij, që kemi shumë më shumë goca që luajnë futboll, por edhe në cilësi. Ndërsa I pyetur për çështjet e kërkesave që klubet e futbollit I kanë drejtuar qeverisë muaj më parë, ai u shpreh se kjo është një çështje që mund të marrë zgjidhje vetëm pas zhvillimit të zgjedhjeve të përgjithshme të 25 prillit, pasi aktualisht nuk është realizuar asnjë nga kërkesat e komunitetit të futbollit. Nuk është realizuar asnjë nga kërkesat që ne kemi bërë. Tani qeveria ka hyrë në ato ethet e fushatës elektorale dhe nuk shpresoj që mund të bëhet ndonjë gjë deri në 25 prill. Uroj që pasi të mbarojnë atë garën e hedhshme dhe dëshirën më të madhe të tyre për një post qeveritar apo për qeverisë vendit, mendojnë edhe për ne futboll.